Autoritetet pakistaneze në qytetin Port Karachi thanë se të paktën 4 veta u vranë kur personat armatosur dhe të veshur me një leg vetvrasës sulmuan konsullatën kineze. Ushtria qlirimtare Baluch, një grup separatist në provincën Baluchistan, morën autorsinë e sulmit dhe qarkulluan fotografi të tre sulmuesve vetvrasës. Autoritetet pakistaneze thanë se në makinën e sulmuesve u gjetën eksploziv dhe armë. Vetëm pak orë pas sulmit në Karachi, një bombe fuqishme shpërtheu në mesin e një turme në rajonin Orakzai, duke vrarë 30 persona dhe duke plagosur mbi 40 të tjerë. Zyrtarët thanë se numri të vdekurve pritet të rritet.